Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Në vazhdim ju sillim titujt kryesor nga zhvillimet e ditës. Nis zyrtarisht fushata për zgjedhjet parlamentare. Partitë premtojnë ndryshime, KQZ përfundon verifikimin për votuesit e diasporës. Pas formalizimit të raporteve diplomatike me Izraelin, SHBA zotohet se do të qëndrojë në krah Kosovës. Vazhdojnë shifrat e larta të prekurve me Covid, ekspertë të kushës tonë se pandemia ndikoi negativisht në sistemin mendor të qytetarëve. Një tjetër sukses për Kosovën, filmi Zgjoj fiton 3 çmime kryesore në festivalin e filmit në Sundance në SHBA. Fillojmë tani me gjërësisht, sot ka filluar zyrtarisht fushata elektorale për zgjedhjet e 14 shkurtit. Partitë politike për 10 ditë radhazi do të shpalosin programet e tyre me të cilat pretendojnë të qeverisin në mandatin e ardhshëm. Ndjekim për mbledhjen e aktiviteteve të ditës së parë të kësaj fushate. Vaksinimi i së paku 60% popullatës. Mbrojtja nga koronavirusi, masat ndaj pandemis, vaksina dhe zhvillim ekonomik kanë qenë disa nga premtimit e kandidatit të lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti gjatë prezentimit të programit qeverisës. Vaksinimi i së paku 60% popullatës, sigurimi qëndrueshëm i materialeve elementare mbrojtëse, barnave dhe testeve, trajnim i vazhdueshëm i stafit shëndetësor, komunikim transparent i sinqert dhe i dendur me qytetarët. Kurti tha se do të jetë bartës i listës duke premtuar për kraje të rinis, zhvillim ekonomik e reforma në drejtësi. Ruajtja dhe rritja e numrit të punëmarrësve, sidomos të grave, të rinjve, antarëve të komuniteteve jo shumicë dhe familjeve në ndihmë sociale, bashkë me rritjen e formalizimit të punësimit dhe respektimit të drejtave të punëtorëve, janë prioritetet tona jo vetëm në fazën e këndeljes nga pandemia, por edhe përgjatë gjithë periudës së qeverisjes sonë. Në këtë paraqitje, Kurti ka prezentuar edhe kandidatët për deputet. Katërmbëdhjetë shkurti do t'jetë dita e ndryshimit për Kosovën, tha kandidati për kryeministër nga vetëvendosja Albin Kurti në Pej. Atje, Kurti foli edhe për mos certifikim si kandidat nga KQZ-ja. Ne kemi listën tonë me 110 kandidat, ka pengesa e vështirësi të ndryshme, por as një ta tilë që nuk do ta te kalojmë. Masivisht janë të vendosur për ndryshime dhe do të ketë pjesëmarrje rekord të popullsisë në përgjithësi përfshirë Pejën në zgjedhjet e 14 shkurtit. E kandidatja për deputete Vjosa Osmani u shpreh bindur se qytetarët në zgjedhjet e 14 shkurtit do të votojnë për ndryshim. Me 14 shkurt vërtet të jetë një referendum që ta do ta kthej Kosovën për sëmbari dhe do ta ndryshoj jetën e qytetarëve tanë për më mirë. Shpresoj shumë që kjo frymë ndryshimit që po ndihet kaq shumë e kaq qartë këtu në Pej sot të vazhdoj anë kënd Kosovës dhe jam e bindur që do të vazhdoj anë kënd Kosovës. Gjatë qëndrimit në Pej, Kurti dhe Osmani kanë vizituar biznese dhe kanë takuar qytetarë. Lëvizja vetëvendosje ka hapur fushatën edhe në Prishtinë. Kryetari i Degës Arben Vitia foli në emër të kolegëve të tij. Fitoria e 14 shkurtit për lëvizjen vetëvendosje tani më është e sigurt dhe deri me 14 shkurt në mënyrë të dinitetshme secili prej kandidatëve tonë në çdo lagje, në çdo vend, në çdo cep të Republikës do të shkojmë të takojmë qytetarët siç i kemi takuar edhe jashtë fushatës, në mënyrë që kjo fitore të jetë sa më substanciale dhe sa më bindëse. Ju uroj sukses të gjithë kandidatëve, ju uroj sukses të gjithë qytetarëve dhe ju uroj qysh tani fitoren të cilën e presim me 14 shkurt. Pas kësaj ata vazhduan një ecje simbolike deri në fund të sheshit.
Lidhja Demokratike e Kosovës e ka hapur fushatën elektorale për zgjedhjet e 14 shkurtit në Podujev, ku me këtë rast kreu i kësaj partie Isa Mustafa ka kërkuar votën e Lapianëve për Abdullah Hotin dhe kandidatët e kësaj partie për deputet. I alëm vetëvendosje sondazhet dhe ne i marim votat, sepse ne kem besimin e shtetarë. Ne kem kandidatin më të mirë për kryeministrin e vendit. As një prej atyre që janë aty si apon nga. Njeri mençëm, i urt, njeri i cili din me komuniku me qytetarët e Kosovës, njeri i cili din të zgjidhë problemet e qytetarëve të Kosovës, njeri i cili mund me komuniku me zyrat më të rëndësishme të shteteve më të mëdha në botë, dhe njeri i cili na pruni njohjen nga Izraeli dhe në nënshkruajtë marrëveshjen e parë në shtëpinë e bardhë. Llopi dhe LDK-ja janë pandashëm të lidhur angush mes vete. Ato nuk mund të frimojnë dhe as të jetojnë pa njëra tjetrën. Prandaj, alternativa e vetme në këto zgjedhje është numri 132. Në Podujev, zyrtarët e LDK-s ndër të tjera thanë se kjo parti e ktheu miqësinë me Amerikën. Të dashur qytetarë. Shëndësia, arsimi, zhvillimi ekonomik, rritja pagës minimale janë disa nga prioritetet për qeverisjen e ardhshme, ka thënë kandidati LDK-s për kryeministër Abdullah Hoti. Lidhja Demokratike e ka dëshmuar se ditë qeverisë më së miri me program duke ofruar zgjidhje konkrete. Prioriteti joni parë është shëndetësia. Do të sigurohemi që qytetarët të vaksinohen kundër COVID-19. Për të siguruar shtet ligjore funksional me LDK në qeveri, Hoti tha se do të nisë vetingu në drejtësi. Do të nisim vetingu në drejtësi, që do të rris efikasitetin të transparencën në drejtësi. Në gjitha këto procese, do të përfshihet mërgata jore. Pjesë e prioriteteve të qeverisës së LDK-s është edhe prokurimi publik elektronik, liberalizimi i tregut të energjisë, mbështetje për bujqit e për prodhuesit me subvencione të tjera. E kemi ekipin më të mirë, kemi menaxhuar shtetin në periudhën më të vështirë në këto 20 vjet dhe kemi lënë gjurmë, tha kandidati i LDK-s për kryeministër Abdullah Hoti, i cili u shprej bindur se ata do të jenë fituesit e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Unë jemi bindur se me 14 shkurt ne do jemi fitues. E kemi pas një diskutim programin më të mirë. Ne kemi menaxhuar shtetin në momentet më të vështira në 20 vitet e fundit dhe kemi lënë gjurmë edhe në menaxhimin e pandemisë, edhe në rrimën ekonomike, edhe vendime të fuqishme në konsolidimin e shtetit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, dhe unë besoj që do të marrim besimin e plotë të qytetarëve. Hoti tutje tha se digitalizimi i shkollave dhe i shërbimeve publike do të jetë një nga prioritetet e qeverisjes së ardhshme të LDK-s. Ky sektor në mbështetjet e ekonomisë është ndër prioritetet tona kryesore. Hoti tha se gjatë takimeve me qytetarë ka parë mbështetje të madhe dhe se me ekipën e tij do të dalin fitues në zgjedhjet e 14 shkurtit. Qytetarëve në veri të vendit, Hoxha ju ka premtuar ndarje të fondeve për ndërtimin e shtëpive. Dua që të siguroj që jem të gatshëm në ditët e para ta marrim një vendim që të ndajmë një fond për vazhdimin e rindërtimit të shtëpive, një simbol dhe një punë që keni isë personalishti, një fond i cili pashtu do të ndikon në rritje në numrit të punësuarve në këtë pjesë të Kosovës, dhe se treti një fond i cili do të jetë në dispozicionin e juaj që të kthehen ata cilët do duhet të kthehen në veritë e Mitrovicës dhe në veritë e Kosovës. PDK ka zhvilluar fushatë edhe në Stantërk, prej nga është teksuar rëndësia e Trepçës për zhvillim ekonomik të Kosovës. Po ju siguroj dhe po ju garantoj që me Partinë Demokratike në pushtet, me Zotin Hoxha kryeministër, momni për fjalën, Trepça ka me qenë prioritet juaj. PDK tutje ka zhvilluar fushatë edhe në qytetin e Vushtrisë. Të dashur qytetarë, promovimi i diasporës së Kosovës dhe zhvillimi një kornize konkrete e cila do të mbështesë zhvillimin kulturor, socioekonomik dhe politik të diasporës është objektiv kyç i qeverisjes së PDK-s, kështu ka thënë kryetari i PDK-s Memli Krasniqi. Nxitja e investimeve nga diaspora do të jetë një faktor i rëndësishëm në zhvillimin ekonomik dhe social të Kosovës në të ardhmen.
PDK do të miratoj një ligj për investimet nga diaspora që do të siguroj masa mbështetëse për investime, stimuj tatimor që përfshin përjashtimin nga detyrimet doganore, pushimet të ndryshme tatimore dhe masa specifike të lehtësimit ose heqjes së taksave. Krasniqi ka thënë se për ta lehtësuar lidhjen e diasporës me Kosovën, PDK do të investojë në zgjerimin e infrastrukturës konsulore dhe në krijimin e shërbimeve digitale. Suksesi i zgjedhjeve nuk varet vetëm nga zgjedhja e kryeministrit dhe deputetëve, por nyja e shtetit është zgjedhja e presidentit, kështu tha kreu i AK-s Ramush Haradinaj në hapje të fushatës në Prizren. Është shumë e rëndësishme që të kemi ekuilibër të mbrojtshëm të pushteteve, që të mos ndodhin devijime në orientimin ton strategjik, në orientimin ton të sigurisë drejt antarësimit në NATO. Tutje Haradinaj tha se Prizrenit i mungojnë zonat ekonomike. Me ndalë rëmjen ekonomike, me fillu e rritjen e ekonomisë vend dhe forcimin e mbrojtshëm gjithë sektor. Por po ashtu, ai që siguron përkrahjen në forcimin dhe rritjen e sigurisë së jetës, pronës dhe drejtave qytetarëve në vend, pra gardian i kushtetutës son për gjithë. Në këtë tubim, Haradinaj ka folur edhe për idenë e bashkimit kombëtar me Shqipërinë. Prezidenti po ashtu e ka në obligim që në rase në 2025, pra nuk kemi arritë, antarësimin OKB, nuk kemi në dyet e NATO-s dhe nuk kemi përparim në integrimet euroatlantike, atëherë ti krijon mundësinë qytetarëve që vetë vendosin për union me Shqipërinë. Ne jemi siguria, garancia dhe nuk bëjmë kompromis me vlerat tona jetësore, ka thënë kreu i Nismas Socialdemokrate Fatmir Limaj në hapjen e fushatës në Lipjan. Më shumë se kur Kosovës i duhet zëre shqirimtare, i duhet prima shqirimtare. Kosova me të lashtë dhe problemet e ndryshme ka nevoj për motivim, ka nevoj për kokën lartë e krenari. Ne jemi krenar për të kalurën tonë. Ne jemi të bindur që fëmi tanë do të nga bëjmë krenar me tarmen që do të ndërtojnë. Ne jemi sot këtu për të garantuar që prima dhe zëre i shqirimtarve kur, asnjëherë, s'ka mund as kush ta shuaj dhe e dëditoj brez pas brezi me krenari në çdo pjesë të kopit tonë. Nisma ka premtuar se do të ofrojë qeverisje të Mirfillt e si pas sekretarit të kësaj partije, Bilal Sherifi, në plan të parë do t'jetë rimkëmbja në shumë sektor. Të tregojmë qytetarëve se çka u ofrojmë ne në këmbim të besimit të tyre. Ne nuk mashtrojmë, ne nuk japim premtime të cilat nuk realizohen, apo janë vështirë të realizueshme siç po bëjnë kundërshtarët tanë tani. Të kapluar nga ethet e humbjes, ata kanë filluar të flasin si për qartë, duke bërë premtime të cilat fare mirë din se janë paralizueshme. Zyrtarët e Nismës thanë se kjo fushatë për nisme zërin dhe frymën e çlirimtarëve. Asnjëherë nuk kemi ndërmarrë nisma jo serioze, prandaj si çdoherë edhe në 14 shkurt do të dalim triumfues. Kështu tha kandidati nismës për deputet Zafir Berisha në hapje të fushatës në Prizren. Vlerat kombëtare po sulmohen në dy fronte. Po sulmohen nga Serbia dhe aleatët e saj në Hagë dhe po sulmohen në rrafshin politike diplomatik me Serbinë, si që janë rastet e bisedimeve të pambyllura. Berisha nga qytetarët ka kërkuar fushatë të qetë dhe dinjitoze. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s Ngandim Kastrati ka pritur sot në takim ambasadorin gjerman Jon Rüde. Në takim Kastrati e njoftoi diplomatin gjerman për problemet dhe sfidat me të cilat po ballafaqohet transmetuesi publik, në veçanti me mungesën e ligjit dhe mos zgjidhjen e qëndrueshme të financimit të RTK-s. Ambasadori gjerman po ashtu u njoftua me punën që mediumi publik po bën në vazhdimsi në informimin e drejtë të qytetarëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim për të certifikuar listat përfundimtare të votuesve si brenda ashtu edhe jashtë vendit.
Përfundimisht, nga jashtë vendit janë regjistruar 102.100 votues. KQZ-ja ka marrë vendim që brenda kësaj liste të përfshihen edhe ata aplikues të cilët nuk janë përgjigjur në telefon gjatë kohës së verifikimit apo nuk janë telefonuar nga KQZ. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit numri votuesve nga Serbia është dukshëm më i vogël. Nga 200 aplikues janë aprovuar 160 sosh. Sot zyrtarisht ka filluar fushata zgjedhore nga partitë politike. Që nga 13 janari deri më 21 janar, në orën 18, të gjithë votuesit që janë nga Kosova, por jetojnë në vendet të ndryshme të botës, kanë pasur mundësin për të bërë pjesë zgjedhjeve të parakoshme në Kosovë. Gjatë ditës e djeshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim për të certifikuar listën përfundimtare të votuesve si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Në bazë të listës përfundimtare të votuesve nga jashtë vendit, pra janë regjistruar suksesshëm 102.100 votues. KQZ-ja ka marrë vendim që brenda kësaj liste të përfshijnë edhe ata aplikues, të cilët nuk janë përgjigjur në telefon gjatë kohës së verifikimit, apo nuk janë telefonuar nga KQZ. Në anën tjetër, që nga e marta, zyrtarisht ka filluar votimi nga mërgata. Procesi i votimit ka filluar dje në orët të mbrëmjes, pasi është publikuar flet votimi në webfaqen e KQZ-s, dhe ky proces do të thotë pra i votimit përmbyllet me datë 12 shkurt. Do të saksojmë këtu një gjë, sipas ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, flet votimin nga zhvendit duhet të pranohen nga KQZ-ja para ditës së zgjedhjeve, pra do të thotë sipas afatit përcaktuar deri me datë 12 shkurt. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit numri i votuesve nga Serbia është dukshëm më i vogël. Nga 200 aplikues janë aprovuar 160 sosh, ndërsa gjatë vitit 2019 ishin 40.313 votues. Në këtë vit nuk ka ftuar misionin e OSB-s për t'i dalë në ndihmë, meqë sipas zëdhënësit Valmir Elezi, KQZ tashmë ka përvojën e duhur për të organizuar zgjedhje të jashtëzakonshme. Në orët të mbrëmjes në mbledhjen e KQZ-s, kryeshefi i sekretariatit Burim Ahmetaj ka thënë se do të zgjidhin të gjitha problemet e votuesve jashtë Kosovës, që atyre u janë paraqitur në procesin e regjistrimit dhe verifikimit. Ahmetaj ka theksuar se do të mundohen të korrigjojnë këto çështje teknike dhe ta përgatisin një raport e ta sjellin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të gjitha votat që arrijnë në Kosovë deri me 12 shkurt, KQZ do t'i marrë në konsiderat. Por problemi është nëse do të arrijnë në kohë votat e diasporës, pasi shumë vende të botës nga fillimi i pandemisë COVID-19 i kanë ndërprerë shërbimet postare me Kosovën, ndërsa edhe në ato shtete që funksionon shërbimi postar, dërgesat arrijnë me vonesë nga 1 deri në 3 muaj. Për t'i shmangur këto probleme, po bëhet thirrje që të përdoret posta shpejtë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka deklaruar se 102.100 votues nga diaspora kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë vendi. Pasi kanë plotësuar kriteret ligjore, do të kenë mundësi për të votuar përmes postës. Të gjitha votat që arrijnë në Kosovë deri më 12 shkurt, KQZ do t'i marrë në konsiderat, por problemi është nëse do të arrijnë në kohë votat e diasporës, pasi shumë vendet të botës nga fillimi i pandemisë COVID-19 i kanë ndërprerë shërbimin postare me Kosovën, ndërsa edhe me ato shtetet që funksionon shërbimi postar, dërgesat arrinë në Kosovë me vonesë nga 1 deri në 3 muaj. Në postën e Kosovës thonë se në momentin që vinë në Kosovë votat, ato do të njoftojnë KQZ-n. Agron Ruhani nga posta sqaron se nga Gjermania dhe Zvicra pranojnë dërgesa çdo javë, por jo edhe nga Holanda, Anglia e Franca. Situata është më e keqe për gjitha tjera, ta shtetet e bashkuara kanë fillu të dërgojnë ma shpesh me aeroplan, e kemë Hollandën që e bjen njëherë në muaj, e bjen një furgan, që është shumë, edhe Franca nuk ka pru që 5-6 muaj, kjo nuk, tash nuk është problemi joni, është problemi ty në dhe klientve administratës postore të Francës, pse nuk i bjen dërgesat, do më thonë, Zvicra është duke i pruar, tash gjithë shtetë të Evropës mundot të shfrytëzojë rastin matë mirë, që t'i sjell dërgjesa. Ka grumbullim të dërgjesave postore në të gjitha kargët e aeroporteve evropiane dhe botënore. Ndryshe ambasada e Kosovës në Paris ka njoftuar qytetarët se për shkak të situatës u krijuar nga pandemia COVID-19, tash në një kohë dërgimi i letrave të rëndomta përmes postës është i pamundur. Sipas këtij njoftimi, dërgimi këtyre letrave mund të bëhet me postë të shpejtë.
Komisioni Pavarur për Media ka aftuar të licencuarit e KPM-s të angazhohen për të kontribuar me profesionalizëm në mbulimin e fushatës elektorale të zgjedhjeve të përgjithshme të 14 shkurtit, duke pasur parasysh, si që thuhet, rëndësinë e raportit të drejtë dhe të panshëm, duke ndikuar drejt për drejt në forcimin e demokracisë në vendin tonë. Në njoftim për media thuhet se deri në përfundim të procesit, KPM udhëzon të licencuarit të sigurohen se përmbajtja programore e transmetuar është në pajtim me kodin etikës për ofruesit të shërbimeve mediale audiovizuele. Shtetet e Bashkuara kanë përgëzuar Kosovën dhe Izraelin për formalizimin e raporteve diplomatike. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Ned Price tha se kur partnerët tanë janë të bashkuar, Shtetet e Bashkuara janë më të forta. Ai gjithashtu zotua se Amerika do të qëndrojë në krah Kosovës, derisa vazhdon televiz përpara drejt rrugës euroatlantike. Ndryshe nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian doli me deklarata ndryshe, duke shprehur keqardhje pas vendimit që Kosova të hap ambasadën në Jerusalem dhe jo në Tel Aviv. Ministria në detyre punëve të jashtme Meliza Haradina Estubla pritën e takim njoftues Nabailja Al-Shamsi, ambasadore jo rezidente e Emirateve të Bashkuara Arabe në Kosovë, të cilën e falenderoj për ndihmën e deritanishme për Kosovën. Haradina Estubla tha se në këtë takim kanë shprehur gatishmërinë dhe përkushtimin për të shfrytzuar momentumin e ri e për të kapitalizuar potencialin jashtëzakonshëm të bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve. Shefja diplomacisë kosovare tha se Kosova është mirënjohëse për rolin kryesor për që SBA-t dhe bashkë me Emiratet kanë pasur në arritjen e marrëveshjeve të Abrahamit e po ashtu edhe në vendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës dhe Izraelit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit si pasojë e pandemisë, 3 persona kanë vdekur dhe janë shënuar 341 raste të reja me COVID-19. Sipas institutit, një nga viktimat është një 40 vjeçar nga Suareka, një 75 vjeçar nga Peja dhe një 90 vjeçar nga Vushtria. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 207 pacientë, kurse numri i rasteve aktive është 6560. Ndërkohë, pandemia krahas problemeve shëndetësore ka sjellë vështirësi edhe në shëndetin mendor. Ekspertë fushës kanë sqaruar se një numër i madh i kosovarëve në këtë kohë po vuajnë nga ankthi dhe depresioni. Virusi COVID-19 tek miliona njerëz ka sjellë probleme të ndryshme shëndetësore. Por krahas këtyre problemeve, shumë persona kanë pasur vështirësi edhe në pjesën e shëndetit mendor. Ekspertë të fushës në një deklaratë për RTK kanë sqaruar se një numër i madh i kosovarëve në këtë kohë po vuaj nga ankthi dhe depresioni. Drejtori i Qendrës së Shëndetit Mendor në Prishtinë, Samir Xhepi, deklaroi se në popullat si pasojë pandemisë është rritur shkalla e agresivitetit edhe në komunikimin e rëndomt. Pasojat veç kanë filluar me u pa, për shkak se tërë kohën masat jom perceptu si ndëshkuse për populatën, si kërcnim, jo si një mas profesionale e cila do të kontriboj në mbrojtjen e shëndetit të tyre edhe mbrojtjen e shëndetit të njerëzve për e. Se situata me COVID-19 e ka rënduar shumë shëndetin mendor, thot edhe psikologu klinik Visar Sadiku. Fillimisht jemi ballafaqur me një ankth shumë të lartë. Dhe vjen si rrëdhoi që ne kemi pasur ose jemi gjetur në një gjendje të panjohur. Nuk ka pasur shumë të dhëna për virusin, nuk kemi ditur se çka është duke ndodhur. Realisht me kalimin e kohës, ne kemi filluar të përshtatemi edhe në ato kushte jetese. Mirë, po presioni vazhdueshëm që kemi ndjerë dhe ndoshta përpjekje personale dhe vazhdueshme se si të mbrohemi, përpjekjet për të mbrojtur sigurisht na kanë ndikuar që të nivelet e stresit janë më të rritura. Neuropsikiatri Samir Xhepi shtoi se masat e izolimit të vendosura nga institucionet kosovare nuk kanë qenë gjithmonë zgjedhje të duhura. Mbyllja si mbyllje nuk ka qenë gjithmonë zgjidhja ideale, por mënyra e qasjes popullatës si një masë mbrojtëse e jo si një masë ndëshkuese kishme e pas efektin shumë atë mirë, shumë atë domethënës dhe populata nuk lodhët kur mbrohët.
Me gjithë këtë, si pas një ullumtimit të OBSH-s, shërbime shëndetsore për shëndetin mendor kanë qenë më të prekura që nga filimi pandemis, pasi si paso izolimit, shumë njerëz e kanë pasur të pamundur që të marrin trajtime për shëndetin mendor. Të hyrat në Byron Kosovare të Sigurimit gjatë kohës së pandemis kanë rënë në 65%. Këtë bëri të ditur ushtruesi detyrës së drejtorit të kësaj byroje Sami Mazreku në konferencë të përbashkët me guvernatorin e Bankës Qendrore të Kosovës Fehmi Mehmeti, i cili theksoi se janë plotësuar të gjitha kushtet për antarësim në Këshillën e Byrosë Evropiane që siguron kartonin e gjelbër. Të hyrat në Byron Kosovare të Sigurimit gjatë kohës së pandemis kanë rënë në 60%. Këtë ka bërë të ditur ushtruesi i detyrës së drejtorit të kësaj byroje Sami Mazreko, i cili sqaroi se problem për këtë institucion mbesin automjetet e pasiguruara, ku dëmi nga kjo është mbi 3 milion euro. Se aktualisht kemi mbi rreth 150.000 automjetet të parizuara, që përbojnë 30-35% të numrit të përgjithshëm në Kosovë, e qka ne duhet me punu që atë numër të ullim në masën për 5%, pastaj të vazhdojmë në forma alternative për mes dhe një shteti mikë që të gjejmë zgjidhje për karton e gjelbër. Prezent në konferencë ishte edhe guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës, Fehmi Mehmeti, i cili tha se pandemia ka ndikuar edhe në sektorin e sigurimeve. Masa për ndërmuara, për të parandaluar për hapën e pandemisë, ka ndikuar negativisht në aktivitetin ekonomik, gjë që ka bërë që kemi rënje ekonomike në Kosovë për kundër një vitet vazhdues që kemi pasur ndër vite. Mehmeti theksoi po ashtu se janë plotësuar të gjitha kushtet për antarësim në Këshillin e Byrosë Evropiane që siguron kartonin e gjelbërt. Derisa zëvendës guvernatori Sokol Havolli tha se BÇK-ja për një periudhë të konsiderueshme ka përgatitur terrenin për të bërë reforma në kompaninë e sigurimeve. Një tjetër sukses për Kosovën erdhi nga filmi artistik Zgjoj me regji nga Blerta Basholli, i cili bëri historinë duke rrëmbyer kështu tri çmimet kryesore në festivalin e filmit në Sundance në SBA. Historia vërtet e Fahries nga Krusha Madhe, e cila nuk rreshti së kërkuari burrin e saj të humbur gjatë luftës në Kosovë. Si krye familjare, në munges të bashkëshortit, ajo fillon një biznes buqësor për të siguruar mbijetesen e familjes në një ambient tradicionalisht patriarkal, ku ambicia për të zhvilluar nuk shihej me sy të mirë. Ky rol i interpretuar nga aktorja Ylka Gashi, u bë histori frymëzimi i filmit Zgjoj nga Kosova, i cili fitoi çmimet kryesore në festivalin e filmit Sundance në SBA. Filmi me regji nga Blerta Basholli që bëri historin, rrëmbeu tri çmimet kryesore si filmi më i mirë, regjisorja më e mirë dhe çmimin e publikut në festivalin më të madh të filmit. Në përmjet një video mesajji, me rastin e pranimit të çmimit, regjisorja më e mirë gjatë ceremonisë së ndarjes së çmimeve, ajo foli për rëndësin e këtyre çmimeve. Të shpërblehem nga festivali imi preferuar ka rëndësi të papërshkrueshme për mua. Dua t'i ndaj këto çmime me të gjithë ekipin, aktorët dhe posaçërisht me Fahrije Hotin, të cilën e mbaj në zemër që nga momenti i parë që e kam takuar, dhe cila është shembull për të gjithë ne. Ky film u vlerësua suksesi jashtëzakonshëm për kinematografinë kosovare. Kjo është definitivisht një lajm i mrekullueshëm për vendin tonë, edhe një krimi vëmendjes botnore ndaj kulturës dhe artit përgjithësi në Kosovë. Në rolin kryesor luan Ylka Gashi, ndërsa në role tjera luajnë Qun Lajçi, Kumrie Hoxha, Aurita Agushi, Kaona Sulejmani e tjerë. Zgjoj është bashkëprodhim filmik ndërmjet Kosovës, Zvicerës, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës dhe nga shumë përkrahës tjerë. Për suksesin e filmit, kanë reaguar edhe shumë politikan, artist, ambasador dhe shumë ardashës të filmit. Në ndëruar shikues, kaq për këtë edicion, ju qëndroni me programet e Radio Televizionit Kosovës në vazhdim. Mirëmbëjtje.